Besimet më tutje në Bruxelles, atje sonte liderët e Bashkimit Evropian pritet të diskutojnë për emrat e rinj në kryet e institucioneve të Bashkimit Evropian, si Komisionit Evropian, Këshillit Evropian dhe emrin e rinj në pozitën e përfaqësuese të lartë të Bashkimit Evropian për politikë të jashtme dhe siguri. Do të flasim tani me kolegën Gjeraqina Tuhina. Mirëmbrëma Gjeraqina. Mirëmbrëma. Pra, Gjeraqina, sonte mbahet takimi i parë i liderëve të shteteve të Bashkimit Evropian pas zgjedhjeve evropiane për të arritur pajtim për emrat e rinj të bartësve të institucioneve evropiane. A ka emra të përveçëm që tashmë përmenden? Po, Gjevdet, është takimi i parë i liderëve të shteteve anëtare të Bashkimit Evropian pas zgjedhjeve evropiane që u mbajtën në periudhën mes 6 dhe 9 qershorit. Ata takohen në samit jo formal, ku gjatë darkës së punës duhet të gjejnë pajtim rreth emrave të rinj që do jenë bartësit e institucioneve evropiane për mandatin e ri 5 vjeçar. Dhe përderisa vetëm një emër i përveçëm, ai Ursula von der Leyen, presidentes së deri tashme të Komisionit Evropian, është i sigurt, sepse ajo mëton rizgjedhjen, mbeten disa pikpyetje sa i përket kandidatëve që kanë të bëjnë me shefin apo shefen e Këshillit Evropian dhe shefin apo shefen e diplomacisë evropiane. Përmendën për kryetarin e Këshillit Evropian, përmendet emri i ish kryeministrit të Portugalisë Antonio Costa, ndërsa për përfaqësuesen e lartë të Bashkimit Evropian për politikë të jashtme dhe siguri, përmendet emri i kryeministres së Estonisë Kaja Kallas. Mos harojmë se shpërndarja e emrave të bartësve të institucioneve të ardhshëm duhet të reflektoj rezultatet e zgjedhjeve evropiane. Marë parasysh se partitë e qendrës së djathtë dhe të majtë, ato tradicionale, e mbajtën vendin e parë dhe të dytë, liberalet e mbajtën vendin e tretë, atëherë edhe bartësit e ardhshëm duhet të jenë përfaqësues të pikërisht të këtyre partive. Përderisa von der Leyen bën pjesë nga Partia Popullore Evropiane, atëherë emri ardhshëm për Këshill Evropian dhe emri ardhshëm për shefin e diplomacisë evropiane duhet të jetë dikush që vije nga socialdemokratët evropian, përkatësisht nga liberalet evropian. Marë parasysh këtu që duhet të ekzistojë edhe një balans jo vetëm gjeografik, por edhe gjinor. Kemi të bëjmë tani me tre emra që marrin bëjnë pjesë nga Evropa Perëndimore, nga Mediterani, si dhe nga Evropa Lindore. Gjevdet? Po, Gjeraqina, duke pasur parasysh që për Kosovën dhe krejt rajonin pozita e përfaqësuesit të lartë, është me rëndësi. Çfarë do të thotë nëse vërtet emërohet Kaja Kallas? Po, Kaja Kallas, emrimi i saj do të dërgonte një sinjal shumë të fuqishëm para së gjithasht tek Rusia. Ajo vjen nga një nga tre shtetet baltike, shtetet që janë prekur drejt përse drejti nga agresioni rus në Ukrainë, por edhe shtetet që tani në vitin e tretë praktikisht të kësaj lufte kanë vazhduar që të mbajnë një qëndrim shumë të ashpër sa i përket Rusisë, përderisa fatkeqësisht ka disa shtete tjera që kanë filluar të tregohen pak më fleksibile. Në këtë kuptim, emrimi i Kaja Kallas do të jetë një mesazh i fuqishëm, jo vetëm ndaj Rusisë, po mbase edhe do të reflektoj edhe në procesin e dialogut mes Kosovës dhe Serbisë, marë parasysh se Serbia është i vetëmi shteti Ballkanit Perëndimor që nuk ka vendosur asnjë sanksion ndaj Rusisë dhe vazhdon të insistoj se nuk do të vendos sanksionin ndaj Rusisë. Tani pikpyetja kryesore do të jetë se sa Kaja Kallas do ketë prioritet pos luftës në Ukrainë edhe prioritetet tjera. Çështja e dialogut është prioritet i rëndësishëm në postin e përfaqësuesit të lartë të Bashkimit Evropian për politikë të jashtme dhe siguri, dhe këtu është pikërisht brenga e shteteve tjera evropiane, sepse pos Ukrainës ajo duhet të dëshmoj se do i jep rëndësi të njëjtë, të peshës së njëjtë edhe ndaj prioriteteve tjera, e këtu përfshihet edhe procesi i normalizimit të raporteve. Element tjetër në këtë rrafsh vjen nga fakti se ajo, nëse emrohet, atëherë do të konfirmohet ai mëtimi më hershëm i shteteve anëtare që si shefi diplomacisë evropiane, ashtu dhe emisari i ardhshëm për dialog, kësaj radhe duhet të vinë nga shtetet që e ka njohur Kosovën dhe mos të përsëritet ajo çfarë ndodhi në 5 vjeçarin e fundit, kur dy poste kyçe që merreshin me proces të dialogut vinin nga 5 shtetet mosnjohëse të shtetit të Kosovës.
Faleminderit shumë për këtë informacion, Gjeracina.